Të kalosh vijat e bardha në rrugë është një drejtë e këmbësorve, por në një nga rrugët e kryeqytetit, kjo do kujdes dhe vëmendje të shtuar, për shkak se drejtuesit e automjeteve shpeshherë nuk i respektojnë rregullat e qarkullimit, duke kryer kështu edhe aksidente deri në marrjen e jetëve të këmbësorve. Aksidentet rrugore me pasoj fatale për këmbësorët janë kthyer në një fenomen shqetësues. Zona e Unazës së Re është në hartën e zezë të aksidenteve rrugore, kjo për shkak të sinjalistikës së dobët dhe mos respektimit të saj, si nga ana e këmbësorëve ashtu edhe nga ana e drejtuesve të mjeteve. Sipas ekspertit Artur Sulçe, e gjithë kjo zonë duhet të kishte më shumë bikalime dhe nënkalime. Një rrugë nga rrethrotullimi i doganës në emërtesën e vjetër deri në pallatin me Shigjeta të ketë vetëm një nënkalim nuk ka sens, ndërkohë që aty ishin popullsi rreth 70.000 banorë, është një qytet i vogël, po flasim, kërkon më shumë bikalime, nënkalime, pasi për sa kohë ajo Unazë bë më një çmim stratosferik, atëherë do kishte vend që të kishte bikalime, nënkalime. Nisur nga aksidenti ndodhur para ditën e së martës, në rrugën Kastriotut ku një 32 vjeçar po kalonte vijat e bardha u përplas nga një mjet tip kamion dhe e humbi jetën, Sulçe shprehe se duhet të ketë kufizime për lëvizjen e mjeteve të tonazhit të rënd. Në shumë vende mjetet e mëdha nuk lejohen në përgjithësi ditën të lëvizin në qendër të banuar. Ky ka qenë një ndër faktet që nga institucionet përkatëse nuk u lejuan që të lëvizin gjatë ditës, për shkak se ato kanë disa black spote, pra pika të zeza. Eksperti gjithashtu bën apel institucioneve të marrin masa, duke edukuar drejtuesit e mjeteve por edhe projektet e rrugëve, të kenë mundësi dhe alternative kalimi për qytetarët.